Sot po ta kërkoj lejen me shumë kënaqësi, se unë muj me thonë këtu edhe 100 vjet me ma bo të njëjtën pyetje, Korab Sejdiu ka qenë njëri prej profesorave ma të mirë që ka pas naherë juridiku, edhe me qasje ma pozitive, unë jam knaq, edhe kom qenë shumë e knaqur kur kom shku në ligjërata të tij, nuk ka ndodh asnjëherë me qenë qaq e knaqur sa ka qenë. Ky e ka pas qasjen, unë po kërkoj falje se sot po më dridhet zoni, po është shumë e vështirë, është shumë e vështirë se unë jam përballë me profesorin Korab, kemi qenë në vit 4. 3 vjet përpara, unë tmerrin e kom pa, indeksi para ftyrës më ka gjujtë. Me thonë, po themi kështu kushtimisht që edhe unë e kom marrë qatë liri që tha me sfidu, po nashta s'ka qenë sfidë, po unë flas vetë, kështu si natyrë, edhe ky e ka dhonë qatë liri, po unë po shpresoj që kur të vjen në komunë të Prishtinës, seriozisht me qenë qashtu filantrop që e ka shpirtin, në juridik sa kemi pas, sa kemi qenë studenta të tij, se unë e di që ky është shkollu në SHBA edhe e di që kur ka ardhë dhe ka sjell qato që ka dasht, atje në universitet e kemi pas qasjen ma të, qysh me thonë, e ka pas qasjen ky ma pozitive se sa krejt profesorat që na kemi pas najherë, kështu që veç komplimente edhe nëse vjen në pushtet, në Prishtinë, po na duhet ma shumë diçka se sa asfalti edhe sheshet e Isës, kështu që.